Klient. Shumë e bukur, po shumë e krenaria, ja, në të cilë, më dhe me ty, duhet të shkallosh nga trut, pasaj, po, krenaria e Edi Ramës, edhe para 2 ditësh, kur ndryshoi këtë ristrukturimin e qeverisë, bëri një qeveri, një ministri aty e që futi inovacionin, kulturën, ekonominë bashkë. Tani, krenaria e Edi Ramës, të paktën ataj që ai thotë është, i Albania, Akshi, tatimet, hipoteka, të cilat sipas tij ai ka futur në atë, le të themi, ombrellën që tani nuk të lejon që genti edhe ai punoj si i hipotekës të kenë kontakti fizik edhe të ulin në, le të themi, korrupsionin, përsa i përket, por nga dhe nga ana tjetër, kemi këto hakerimet e këtyre 2 viteve të fundit nga ana e këtyre iranianëve, sirianëve, ku di unë, se çfarë janë ata, Irana, të cilët, themi. themi, të cilët unë për shkak dhe të letimi kulturës time më tepër nga ana e drejtësisë, jo nga ana e teknologjisë, shumë herët nuk i kuptoj, por ditën domethënë që më duket edhe një çik si gjuhë huaj, po jo as arabisht, po kinez çfarë. Tani çfarë po ndodh këtu, se s'po e kuptoj domethënë. Ti tani thjesht do të bësh opozitën e Ramës, dhe ai s'po ta del ty? Ta thash edhe më parë, do doja shumë mos kishte ndodhur asnjë nga këto, që unë mos shkoja 8500 follower në Facebook. Merë kelekti aty. Të ma Akoma, është, e, akoma, akoma oke. jo. Edhe për shkak të daljeve të dhënave, smart like. Se nuk na njeh Facebooku, se thotë jeni shtet A, pikesh jo për këtë arsye? epitetuar. Pa, për këtë arsye? Ka prish shumë punë, kupton? Edhe do prishi punë edhe në të ardhmen. Problemi kryeministë realisht është i heq kapelen për PR-in. Është Ja, zakonsh. për PR është i jashtëzakonshëm për të krijuar situata që mbulojnë situata të tjera, por nuk ka Në pak fjalë, u shet akulli eskimezve, themon. fiks. Po jo, nuk ka faj ai, po çfarë të themi ne për kryeministin kur ne kemi një opozita apo një shoqëri civile apo një organizim tjetër që nuk e ka përmend asnjëherë këtë gjë. Po ndoshta se din ata. Po vetëm unë mund t'ja u kem thënë 100 milionë. Edhe personalisht. Pa, ata kanë thënë, genti ka në i halë, se do të marrin në i Ata më tender, kanë do të marrë. marrin, do të bëtë interesant. Sa, Bravo. ajde, po, themë... Gjitha këto halë jo kom heqë. Unë njëtën time asë nuk kam punu në shtetë, asë nuk e kam dërmën të punu në shtetë, dhe asë nuk kam apliku në herë tender. Ore, Se ti nuk vetëm kam nevojë. idealista thre...